theksoj që dhe në raportin tjetër Arrestimi I zyrtarëve të lartë bashkëpunëtor të ngushtë të kryeministrit Edi Rama ka nxitur këtë të fundit të ngrejë shqetësimin publik për rritjen e numrit të paraburgosurve në Shqipëri. Njeriu që e nisi jetën e tij qeveritare me shprehjen burg, tashmë shfaqet I surprizuar për keq se si vendi është ndërruar në dele të zezë në Këshillin e Europës për numrin e lartë të individëve që mbahen të arrestuar pa vendim dënimi të formës së prerë. Reagimi I Ramës erdhi pas arrestimit të disa prej njerëzve të tij më të afërt, përfshir ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa, kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Ndërkohë që ankohet për vrasdhësinë e gjyqësorit, Rama nuk ka ndërmarrë asnjë nisëm ligjore për të zbutur efektet e aplikimit të paraburgimit. Mënyra se si dhe kur vendosen masat e arrestit në burg janë të parashikuara në kodin e procedurës penale, por ndërhyrja tek masat e sigurimit mund të krijojë andralla ligjore më të mëdha për kreun e qeverisë. Në skenë shfaqet kryetari I gjykatës së lartë Sokol Sadushi. Gjykata e lartë thotë se në 9 mars 2026 ka marrë një vendim të rëndësishëm për të nisur procedurën për ndryshimin e pjesëshëm të praktikës gjyqësore të njësuar me vendimin numër 7 datë 14 tetor 2011 të kolegjeve të bashkuare. Për të arritur këtë qëllim, gjykata e lartë po shfrytëzon rastin e një shtetasi nga Lezhë, BZ, I arrestuar në tetor 2025 për kultivim lëndësh narkotike. Gjykata e lartë thotë tashmë se vendimi I vitit 2011 ka humbur aktualitetin dhe ai duhet ndryshuar për t'u përshtatur rrethanave të kohës. Megjithatë, vetë gjykata pranon se pas vitit 2011, ndryshimet në kodin e procedurës penale nuk kanë sjellë një transformim rrënjësor të strukturës materiale të neneve 228-230. Vendimi I gjykatës së lartë të drejtuar nga Sokol Sadushi vjen në kohën që është më e përshtatshme për kryeministrin Edi Rama. Gjykata e lartë thotë që do të synojë të sqarojë edhe disa element, të cilët lidhen me mënyrën se si arsyetohet rrezikshmëria e veprës penale dhe përshtatshmëria e masës së sigurimit arrest me burg. Gjykata e lartë ka rol thelbësor në standardizimin e praktikës gjyqësore. Përsa kohë parlamenti nuk ka ndryshuar qasjen e tij për masat e sigurimit, atëherë mund të shtrohet pyetja: çfarë halli ka Sokol Sadushi?